Të nderuar shikues, ju përshëndes. Ky është parashikimi i motit për sot. Dhe nesër sipas Meteo Alp, do të vijë ndikimi i masave ajrore të paqëndrueshme në territorin shqiptar, duke sjellë vranësira dhe rreshje shiu, ku her pas here do të jenë në formë rrebeshe shafa të shkurtra. Më të dukshme vranësira dhe shira do të jenë në zonat lindore. Po ashtu orët e pasdites sjellin dobësim të ndjeshëm të shirave në territor, duke përmirësuar ndjeshëm kushtet e motit. Temperaturat e ajrit do të ulen sërish në mëngjes dhe në mesditë, duke luhatur vlera ditore nga 7 gradë Celsius vlera më e ulët deri në 20 5 gradë Celsius vlera më e lartë në rang territori. Era do të frymë mesatarisht me shpejtësi mbi 45 km për orë nga drejtimi veri perëndimor, duke krijuar në brigjet hetare një dallgëzim 3 ball. Le të jemi tani me motin për nesër në vendin tonë. Sipas Meteo Alp, deri në mesditë Shqipëria do të jetë në ndominimin e kthjellimeve dhe vranësirave të shpeshta në të gjithë territorin, ku më të dukshme do të jenë në zonat veriore dhe qendrore. Megjithatë, nuk do të ketë rreshje shiu, ndërsa në orët e pasdites përmirësohet dukshë moti në pjesën më të madhe të vendit, duke lënë me vranësira të shpeshta vetëm zonat përgjatë kufirit lindor. Temperaturat e ajrit do të ulen në mëngjes, por rriten maksimume duke luhatur vlera ditore nga 6 gradë Celsius vlera më e ulët deri në 25 gradë Celsius vlera më e lartë në rang territori. Era do të frymë mesatarisht me shpejtësi mbi 35 km për orë nga drejtimi verior, duke krijuar në brigjet hetare një dallgëzim mbi 2 ball. Tani do të jemi me motin për nesër në rajon dhe Europë. Sipas Meteo Alp, si pasojë e zhvillimit të një qendre të fuqishme ciklonare në veri dhe veri perëndim të kontinentit, do të diktojë kushtet e paqëndrueshme atmosferike në gadishullin skandinav dhe ishujt britanik, duke bërë që vranësira dhe rreshjet e dendura të shiut të jenë dominante. Ndërkohë në Skandinavi pritet edhe përmbytje lokale. Po ashtu, Alpet e Europës si dhe zonat përreth tyre do të përfshihen nga vranësira dhe shira konvektiv, ndërsa e gjithë pjesa tjetër e kontinentit evropian do të jetë në ndikimin motit të kthjellët dhe vranësirave të shpeshta. Të nderuar shikues, ky është edhe parashikimi i motit për sot. Bashkë do të shihemi sërish nesër.